është pika kulminante e gjithë ngjarjeve që ka patur gjatë këtij viti në Konispol për Çamërin, ka patur aktivitete të ndryshme. Ne kemi patur një bashkëpunim të shkëlqyer si Fondacion Çamëria Santasini me Bashkinë e Konispolit edhe në një ekspozitë që kemi që kemi pasqyruar në sheshin qendror në Skënderaj në Kosovë, ku ishin pjesëmarrës dhe Bashkia e Konispolit dhe Bashkia Skënderaj. Dhe më tej kemi vazhduar dhe me aktivitete tjera, madje ata dje kanë patur një aktivitet tjetër për 80 vjetorin e genocidit Çam nga Greqia. Po? Dhe ajo që më vjen mirë që e shoh është që Konispoli këto 6 muajt e fundit ka folur më shumë çamërisht sa gjithkohët që unë mbaj mend. Dhe ajo atmosferë vërtet na udhëroi shumë emocion. Jam shumë i lumtur dhe krenar që në zemër të çamërisë tejshme, të zëmër të qamërisë të këtejshme, dhe një qytet me shumë tradita, me një kontribut të jashtëzakonshëm, edhe në pritjen e shqiptarëve të qamërisë Matan Kufirit, sot po na duruan këtë emocion. Nështë ta mendove që mund t'ishte shkaraze e i momenti që the, kur po ndishtin dokumentaren që baba ju të ka ardhur 4 vjeç, por ndo doja të merja dhe një emocion të ndin që lidhet pikërisht edhe me rënjët e tuat, familjes tënde, për këtë ngjarje. Në fakt, historia familjare është, le të themi, ajo që edhe na lidh më shumë me krahinën tonë, me le të themi me historinë tonë, traditat edhe gjithçka. Imad ka ardhur 4 vjeç në Shqipëri dhe ka patur fatin në fakt që ta vizitoj vite më parë, rreth 20 vjet më parë shtëpinë e vet dhe un kam përjetuar bashkë me të një emocion të papërshkrueshëm. Një emocion që e pash të sytë e babaj tim. E pash, ajsa në një moment kisha dhe merak, le të themi, nga ai përjetim emocional, se si do ta menaxhonte atë emocion. Jam rritur me tregimet, jam rritur me gjithë aktivitetin dhe të ti, sepse ka qenë edhe i matë një inxhinier që ka punuar që ditët e para për çështjen Çame, pas ndryshimit të sistemit, dhe me thënë të drejtën, janë këta njerëz dhe këto mosha që ne na motivojnë më shumë, për të punuar më shumë, pasi në sytë të tyre unë shoh më shumë shpresë sa mund ta shoh dhe të tjerat. Kjo është çudia më e madhe. Janë njerëzit më optimistë që një ditë do të kthehemi në Çamëri, janë pikërisht këto mosha. Do të gjeni edhe në dokumentar nga një nga dëshmitarët okular të genocidit, një nga mbijetuarit, në fakt të genocidit. Napoleon Zerva, pse rrënqet kaq shumë lëkurën e Çamëve ky emër kur përmendat? Çfarë ishte ky mlef që i shtyu për të ndërmarr masakrën, për të përzën shqiptarët nga trojet e tyre, për të vrarë, për të përdhunuar, për të masakruar? Atëre, nuk është çështja e individit Napoleon Zerva. Napoleon Zerva përfaqësonte dikë. Përfaqësonte, ishte një general i ushtrisë greke, i shtetit grek. Pra, ai krim që ka ndodhur atje nuk ishte një krim e një individi apo disa mercenarëve bande, ai ishte një krim shtetëror. Dhe unë e thash dhe pak më parë që ishte një projekt i mirëfillt, i cili u finalizua me ato krime që ushtria greke u udhëzuar nga Napoleon Zerva bëri në fund të luftës së dytë botërore. Në qartë. Admirina, shumë dëshmi janë mbledhur në dokumentar, qoftë gjalla, qoftë në arkiva. Kush është ajo pikë kulminante që ti e veçon si më të fortën, apo kush është drama më e fortë që ti ke dëgjuar, edhe në base edhe jo e transmituar, por ata ka ndarë për jetimet, besoj me ty? Janë të të mërshme të gjitha, nuk mund të ndash njërë nga tjetra, ka masakrat, në vetëm mëndja, një mëndje djelëzore mund të shkoj në ato pikat, të përshëvull të masakroj një fmi, një foshnjë në djep, të theri një fmi, apo t'i ndaj kokën një personi dhe t'ja hedhi në një vënd edhe trupin t'ja coptoj t'ja hedhi në një vënd tjetër. Janë përdhunimet pastaj. Historiani Hajreddin Jusufi të regon një skenë shumë të tmerrshme të një vajze, një nusje të re që ja këshin marrë fëmijën për t'u ikur, kështë e ikur në majë në një minareje të gjamis dhe ja këshin marrë fëmijën dhe ja kanë hedhur nga minareja në tokë.